Përshëndetje, mirë se keni ardhur në një video të re këtu te kanali im, unë quhem Paula. Për ju që ndoshta keni klikuar këtë video për herë të parë, mirë se erdhe dhe ju ftoj që të klikoni atë butonin poshtë subscribe, apo abonou, apo në gjuhë të tjera nuk i di. Faleminderit shumë që zgjodhe të shikoni këtë video. Shpresoj që të jem duke bërë video të bukura, që t'ju shoqëroj në mënyrën time. Faleminderit edhe për çdo koment dhe mesazh nga videoja e kaluar. Jeni shumë të mira, shumë të mira, keni një zemër shumë të mirë edhe këta rini ta përcillni edhe me fjalë, edhe jam krenare dhe e lumtur që po tërheq energjinë që dua. Domethënë, njerëzit që më ndjekin janë ata që e duan energjinë time sepse diçka është e ngjashme edhe me energjinë e tyre. Kështu që ky është komuniteti që unë dua të kem së më afër. Edhe për ju, gocat që më shkruani vetëm në askë anonime, dua t'ju jap një këshill ose një mesazh kështu. Nuk ju kthej nëpër këto anonime sepse për mua ato fjalë në mënyrën se si i thoni janë zero, kritikat i pres, edhe këshillat po mënyra se si shprehni ju, goca nuk është fort e bukur për të prezantuar veten tuaj. Nise ula unë, për rahatojmë çiktu që të flas, shumë pak do flas, nuk dua t'ju lodh. Shumë pak ju premtoj. Dua të them këtyre gocave vetëm një gjë që nëse është një gjë më e keqe që mund t'i bësh një goce që bën YouTube, apo që merret me Instagram, qoftë me TikTok, blogere, vlogere, çfarë të doni ju quheni, një gjë që mund t'i bëni ju keq këtyre gocave është thjesht mos i ndiqni, sepse ju nuk arrini ta kuptoni që duke parë ti videot e mia, duke më ndjekur në Instagram, duke më komentuar gjithandej, ju thjesht shtoni shikimet e mia dhe kjo përkthehet që unë marr akoma më shumë lek. Është kaq e thjesht, nuk ju pëlqen ajo që unë jap, ju nuk më pëlqeni mua, thjesht mos më ndiqni. Dhe kaq për këtë pjesë, ju them pak si ka nisur dita ime sot. Në fakt nuk është mëngjes tani që po xhiroj, është pasdite. Ora 4, po këtu ka filluar të erësohet. Është e diellë dhe sa kam përcjell Armandon për në punë, kisha gjithë paraditen inë nërmalin dhe dy fëmijët, edhe nuk kishte si të niste kjo dita, edhe kjo video pa dhurata që dua shumë t'i tregoj. Kjo është Armandos edhe kjo është e imja. Tani, unë po e nisë me këtë të Armandos, duni të gënje që nuk e kam parë, këtë e kam parë, kurse këtë nuk e kam parë sepse është e mbyllur edhe nuk doja ta prishja paketimin që ta hapja këtu me ju. Tani, dhurat e parë që është kjo këtu, tani më falë pak, shikojni pak detaje se si Ina i paketon dhuratat. Kemi një verë për Armandon tonë, kështu që Armand do ta gëzosh, do ta pim së bashku me gështenja edhe do kalojmë së bashku si motër dhe vlla një darkë romantike. Me këtë do ta kalojmë tjetër. Faleminderit Ina dhe Ermali. Shikojeni tani pak edhe këtë paketimin që ka bërë Ina për mua. Domethënë, këtu ka këtë me babagjyshin edhe me pe. Ha, më ka shkruar edhe diçka. Oh, këtë nuk e kisha parë. Froge ma finajsen Paula, fonoemi undajri. Oh, sa cute, o zëti madhë. Edhe këtu është kjo, edhe shikoni pak. Unë jam një njeriu, fëmiu më i lumtur kur marrë dhurata, do me thënë, edhe një, ku të jonë, një çokoladë të mija, për thjesht fakti që ti ke venduar për mua, mua më bënd të lumturojnë pa fund. Kështu që ta hapim edhe ta shikojnë. Po kem vap, u tensionova. Emocionova më shumë se çdo gjë që duket. Ta hapim tani. Mirë, okay, po e nis me të parën, që është një babagjysh. Këto festat nuk kanë kuptim pa babagjyshin surprizë, edhe pa çokoladë, pa ëmbëlsira. Keni. Oh, sa e bukur! This tube happiness. Shikojni pak se sa e bukur që është. Është kjo e qelçit e vockët, edhe këtu ka brenda këtë të fatit, gjethen e tërfilit. Supozoj që këtu bën një urt, domethënë një dëshirë. Tani që e hedh në det, tani unë të paktën kështu kam bër. Kjo është shumë e veçantë, shumë e bukur, një shumë keq ta hedh në det. Unë këtë do ta mbaj në shtëpi. Një gotë, dale t'u atregoj në kamerë, t'u atregoj kështu. Ka këtu këtë të shtëpisë, me këtë të lëmbatën me zemër, edhe këtu ka një zemër të voskëllë.
Sa e bukur që është. Dhe këtu lezon zu Hause, de wunde base os an dem das Herz wurzen schlägt. Osa e bukur këtu ka një shkrim në gjermanisht për shtëpin, ka edhe këtë që e heq, edhe këtu mund të pi unë çajin tim. Kështu, që ta shikoni dhe ju. Mund të pi unë çajin tim, këtu të pema, bukur, cute, edhe është shumë dhurat, ide shumë e bukur. Ina të falenderoj shumë, edhe Noemi dhe Airi, dhe ju puth fort, dhe falenderit për dhuratat. Po shpjegoj pak tani, si ka përfunduar shtëpia ime. Rëmuj këtu, edhe nga ana tjetër kemi valigje, këpucë, rroba aty, rroba të lara edhe mbi krevat. Kjo rëmuja nuk ka problem fare, se këtë javë nisemi për Shqipëri edhe domosdoshmërisht do jetë shtëpia ime kështu, në mënyrë që të bëhemi gati edhe t'i marrë të gjitha. Ditët ikin shumë shpejt, unë jam edhe në shkollë dhe detyrohem që t'i bëj gjërat gati që tani. Prandaj e nisa këtë vlogun që t'ju marrë edhe juve me vete të bëhemi gati për në Shqipëri. Parë që do bëjmë është rregullimi i çantës së make-up-ëve dhe skincare-it. Dhe është kjo çanta që e mora tek Temu që ua tregova tek videoja e haulit. Për që nuk e keni parë, ju ftoj ta shikoni. Vetë mbarova punë, i mbylla, tani kam vetëm pjesën e skincare-it që do t'i vendos ditën e fundit. Kemi këtu gjingla mingla, që besoj më shumë se kaq nuk do më nevojiten. Këtu kam të gjitha gjërat që më duhen për YouTube-in, ring lightin, tripodin e vogël, këtë që vendos telefonin për kollaj, kam këtë lentën që bën foto shumë të lezetshme, kam aparatin këtu që bën foto cute, kam edhe këtë që bën foto nga të fotklat. Kam edhe këtë që është si një tip tripodi që të ndihmon shumë sepse këtë e vendos në çdo tavolinë, për shembull te cepi tavolinës apo në vende të tjera, vendos telefonin këtu, edhe kjo këtu është elastike, edhe lëviz, edhe për mos të ngritur gjithë ring lightin për shembull, merr këtë, edhe je okay. Edhe këto them që ti vendos të gjitha te kjo çanta këtu. Ja, kështu që ti kem të gjitha të organizuara, kurse këtë po e mbaj se do më duhet edhe për rrugës. Tjetër është e hënë dhe ju uroj një javë sa më të bukur, një javë sa më të mbarë,
Edhe forca, java e fundit dhe pasta janë festat. Unë sot shkollën e kam në orën 1. Edhe u bra gati pak më herët që të... A dëgjohet shumë shumë me makina vë jashtë se kam hap dritaret për ajrosi. Dhe po ju thoja që u zgjova pak më herët, u bra gati më herët, se do të shkoja në market që të blija disa gjëra se shtëpinë kam bosh, nga që po mundohem që të blej nga pak gjëra që mos të lë ushqime para se të ikim, që mos të na prishen. Edhe tani më erdhi një email që brenda 10-15 minutave do vi posta edhe do më sill pakot nga Temu. Kësaj herë nuk kam shpenzuar asnjë kokër leku, por është një bashkëpunim me Temun që mezi e kam pritur edhe mezi presi ju tregoj se çfarë kam zgjedhur. Janë gjëra shumë interesante, shumë të bukura edhe shpresoj që të vinë në kohën që më kanë lajmëruar, se do më duhet ikin në shkollë dhe nuk duhet ikin me vonesë. Plus duat iki edhe në market dhe doja ta bëja tani para dite këtë pazarin, se mbas ditën mbas shkollës do jem shumë e lodhur edhe nuk do kem nerva, e sigurt kjo. Edhe t'ju them tjetër që nesër në shkollë kemi edhe atë festën që do shohim film edhe do bëjmë edhe atë dhuratën Santën Secret. Tani unë kam bërë atë dhuratën, po besoj se ka akoma diçka që duhet të rregulloj. Domethënë e kam paketuar kështu, po mendoj se duhet të shtoj edhe diçka, ndoshta, nuk e di, ndoshta një çokoladë këtu në mes, besoj që të ngjaj pak më e plot si dhuratë, mendoj që po. Tani këto minuta, këto 10 minuta mua më duket sikur janë 10 orë. Edhe jam kështu, prit, numëro. Dhe ndaj po flasë ku me ju tani që të kaloj pak koha më shpejt, se me mua bet i kënora. Dua të blej edhe dy dhurata të vockla, nuk e din që fëse do t'i blej sot në pas shkolle, se parë shkolle e sigur që nuk do kem kofare. Edhe këshu, më ngjes njerë nuk kam grën më ngjes e rëndësishmja që është vakti kërësor, nuk kam grën sepse nuk kam vazi në shpi. Edhe ndaj doja t'i kje në market. Nëse do blej diçka, besoj, shpejt e shpejt rrugës, para se të iki në shkollë. Do vish post, të lutem, hajde, se vajti van. Se sa e sikur të jam që do dalë kështu, po me gjinë se jashtë është shumë ftot. Edhe do bëja mirë të vishja tuta, po, do e provoj njërë, në qofë se vete në market. Në fakt, dola një qik që hodha dy qeska me mbeturina edhe këmët e mija më bërdin, ngrin edhe ma gjinot tani kur të dalë nga ora 5 nga shkolla që do jetë akoma më shumë ftohtë. Halo, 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 ja, dalë të shumë. Vite, du bëk të italienë? Nein. Nein, Paula. Ja, ich weiß, dass Paula ist italienisch, aber ich komme aus Albanien. Aus Albanien, okay. Okay, danke schön. Bis dann, danke, ciao. Erdi! Ndërkohë, unë vesha tuta, se ju thash që nuk po ndihesha fort mirë. Me zi po presi ta hap tani këtë pakon, por nuk është momenti i dur, shpresoj që ta xhiroj, nuk e di sot ose nesër para dite, edhe ta shikoni. Besoj, nuk e di kush video të dalë para kjo që po shkoni tani, apo pako janë nga Temu, por do mundohem që ta xhiroj sa më shpejt edhe të vi sa më shpejt tek ju, sepse edhe Temu e donte në muajin e dhjetorit, edhe dua ta xhiroj këtu në Gjermani. Ndryshova veshin tani tjetër për tjetër. Poshtë sportive, lartë kështu, bukur-bukur, e lyer, e pispilosur, po, nejse, nuk në gjana i shkejsh, në syrën tim nuk në gjana i shkejsh. Pas ka dal djeli. Unë dalë nga shpia, edhe të iki tani në qëndër, nuk do vetë as të psonit, se si që thash vajti shumë vonë, do marrë në një gjatje në qëndër për të ngërën, edhe pasaj do vete ora për shkollë, dhe do iki në shkollë. Shkolla, edhe me qenë se mesa që nga hapur tani, se pastaj mbyllet, sem të ulem edhe të ha ndo një patate, se deri sa të mbaroj unë, më njës nuk kam grën, drek, soha, edhe
Pra unë gjithmonë brezelin tim e kam marrë me vete. Po ato hanë shumë gjatë 10 minutëve, 5 minutë, 15 minutave që kemi pushim. Kështu që kem ta se stomaku im është në gjendje shumë të keqe. Qënkëm e para. Ndesit e dritat, supozoj që janë këto. Okej, këto. Se një glas që bëjmë të më kurtejnëte, ajo ka shumë lloj soja aty që... A, ja, dhe kjo i ka, po i ka atje. Kuj vje atë. Unë tani, si zgjur që jam, ullim gjithmonë këtu, se është kjo edhe është e ngrotë, edhe ri për shef. Zakonisht ullisha gjithmonë aty, po tani kam ndruar ullim këtu, bashkë me të shoqen shqiptare edhe ullit një gocë ukrainase këtu zakonisht. Nese, po ju lë këtu edhe nuk e di kur do ju hap prap. Rutina ime e shkollës dihet tashmë, nuk kam çfarë mund të bëj në një gjë tjetër interesante këtu përveç mësimit dhe shpjegimit. Tani ju pres të më vinë këto shoqet edhe do jem me to, kështu që shihemi mbas, nuk e di. Shqiptare, edhe e lam një orë se kemi për të blerë disa dhurata. Edhe nuk mund t'i vini në basë orës të mësimit, se vente shumë vonë, edhe dollëm, edhe këshu. Këto do bëjmë tani. Kam barova edhe me blerjet e këtyre dhuratave të fundit. Edhe nuk duha të regoj tani se që ka marrë, se i shojnë njerëzit. Unë tani dhe iki në shpisa, unë dava nga jo shojsha. Edhe jam në shëndër tani. Edhe do marrë treni, edhe do iki për në shtëpi. Tani pak se sa bukur është bërë tani. Edhe këtu në shëndër kishte shumë oferta. Po për fatë e kesh, nuk i ngrej dot gjitha ushqimet i kësaj nisë këtu. Përshëndetje, përshëndetje. U bëra gati, do më thënë ndrova vetëm pak bluzën, vesha një më të trash, xhufin, çantën, edhe këtë të zezën e kokës do më mban veshët të ngrohtë. Edhe do ikim të psonisim. Në fakt dua më shumë gjëra për në Shqipëri, ti marr me vete, sesa gjëra për këtu në Gjermani. Do marr skuterin edhe do ikim. Kam edhe shumë shishet që dua t'i kthej, edhe duhet të jenë diku te 10-15 euro këtu. Kështu që t'i çojmë se më ngelën këtu në shtëpi. Ja, kështu duket jeta ime. Nice, apo jo? E kam plot me bateri, vetëm ka zënë çik plur, po s'ka gjë. E rëndësishme është që mua kjo më shpëton për punë më të shpejta. Edhe ikim tani, po ju lë, se nuk mundem të ngasë edhe t'ju filmoj. Harova fare të filmoja atje te marketi, se kur vajta unë, u prisha ajo që po që hidhje shishet. Edhe unë aty kisha 4.25 euro, do me thënë që kisha hedhur brënda shishe.
Edhe nuk ndenja atje një gjysmë ore kështu derisa prita që erdhi një nga ata punëtorët edhe po e rregullonin. Edhe nuk mund t'i li ato 4.25 euro, më dhimbse shin. Edhe që tregoj tani një supermarket haul me budalishe që kam bler. Kam bler 2 proshuta edhe një djath. Kam marr çik më shumë se ç'duhet se nga që do marrin dhe për të ngrënë për rrugës në një gjë edhe nuk është se hidhen poshtë. Tani këtu është bërë i lëmsh. Unë kam marr 3 kola të tilla se ishin në ofertë, ishin diku te 65 cent. Edhe thash, do marr më shumë thash, po si ngrija dot me skuter. Edhe po thoja të merja edhe në një koli për në Shqipëri, se në Shqipëri tani në sezonin e pushimeve ato vënë nga 1000 ca edhe 2000 lek fare, mos më shumë. Mora edhe 2 ujë. Pastaj kam marr çokoladën e preferuar të mamit, kam marr 10 copë çokoladë të bardha, se mami i vdes për këto edhe ja mora. Edhe mora edhe një avokado, ishin 99 cent copa. Mua më pëlqen, e bëj me limon, me vaj, me kripë edhe dhe me tost, më pëlqen shumë. Edhe në mëngjes është shumë mirë ta bësh, plus edhe ka shumë vlera ushqyese që të gjithë e dim. Edhe nuk është asnjëherë keq që ta kemi në shtëpi. Mora një orbit nga këta, këta janë të preferuarit e mi, edhe këta janë me melon, me pjepër. Janë shumë të mirë, në qofse si keni provuar, ti provoni. Qofse keni njerëz kthej tani në Gjermani apo jashtë, thoni ju si nga ato orbitet se janë shumë të mirë. Mora dy nga këto karamelet këshu që janë karamelet, çokoladat që janë me forma të vogla, edhe janë shumë të mira. Plus i gjeta edhe në ofertë, edhe super. Por në Shqipëri, të jepë në një kushuriri, apo në një rupeti. Tani kisha marrë si këto unë, mora dhe për vetën time, edhe ishin shumë të mira, edhe i mora edhe një mamit. Se këto tani për në sezonin, tani të këshlingjeve të vitit të ri, kur vin njerëz, do të thënë që i ndjen ato kupat e bukura janë shumë të mira për qerasin. Do të thënë, mora domate, një kupë, edhe e fundit mora buk. Tani sa kanë kushtuar të gjitha këto? Këto tani të gjitha kushtuan 19 euro e 87 cent, do të thënë diku te 20 euro. Plus edhe një 10 euro që ishin shishe, kanë kushtuar gati 30 euro, që qa bleve? Budalishe. Dhe që kisha tek për ujë, u thava. Është ajo shishe që fitova te shkolla kur bëra të gatimin e Shqipërisë. Pse jam unë këtu te pema? Se përveç fakti që është këndi i preferuar i shtëpisë time të vogël, do rregullojmë edhe dhuratën. Dhuratën e asaj gocës që kam nesër për t'javën t'ja çuar në shkollë. Edhe gjithashtu do paketojmë edhe dhuratat e Noemi, Tajrit edhe të Inës. Edhe nesër do shkoj një vizitë. Shpresoj që t'i jeve ata të lirë edhe kështu. Ja kështu e kisha iden edhe na dha dhe ajo zysha sot këtë letrën e bardhë me ngjitës. Që ta ngjisim diku edhe të shkruajmë emrin e asaj gocës apo personi tjetër, do me thënë që do ja dhurojmë. Dhe ai personi pastaj do e gjej se kush ja ka bërë dhuratën. Doli goxha lezetëshë, nuk në gjanë shumë keqë, në gjanë kjutë shumë. Tani që po e mendoj, nuk është se bën problem që të regoj qa dhurata shi ka marrë Inës, Ari dhe Noemit, se unë nesër do a japë, shu që kjo video, nuk e di, unë e kisha planifikuar në fakt që do postohet të ejnten, po do shof pak sot, në shof se ka dalë goxha e gjatë, do ta mbyllë video në... Dhe me thënë sot, edhe ta postoj nesër që të mundem të gjiroj temun, edhe ta postoj temun të premte ose të shtun, kismet do me thënë, do ta shoh, ju do e kuptoni, kur do dalë kjo video. Nëse, kam marrë një letër paketimi, është kështu, për kryshlindje për vitëri, sigurisht, festive, edhe Ajrit i mora dy makina, me rota kështu, qik të që diqme në fakt, kafsh me rota, lodra, po Ajri ka shumë qef to, dinozaurin e ka shumë qef, këto, okej, okay, si dinozaur janë, po dinozaur, ja, e thot edhe këtu, se kisha lexuar, edhe kjo, për Ajri,
po, ka marrë edhe dy babagjysh të tillë me zile. Një për Airin edhe një për Noemin. Ja i kam të dy këtu, që t'ua paketoj bukur. Noemi ka shumë qef që të shkruaj. Noemi shkruan në ditar, ka kështu planer, gjëra, edhe vendosa ti marr këtë bllokun që ka detaje shumë të lezetshme, ka dhe sirolapsin e vet edhe e provova. Shife, këtu te gishtat edhe nuk më shlar akoma. E provova atje nëse bënte apo jo. Edhe e ngjan shumë cute. E ka edhe këtë letrën e vet, por gjithsesi unë do ta paketoj prap. Edhe kjo është për Noemin. Kurse për Inën mora një body mist për trupin, kishte aromë shumë të mirë. Ok, dallohet edhe këtu, po unë e provova te testeri. Uroj shumë që të jetë tek edhe te shijet e Inës, po mua më pëlqeu shumë dhe shpresoj që do ta pëlqej edhe ajo. Tani se mora edhe një gjë për vete. Okay. Mora këtë lip glossin nga Essence. Ishte shumë i lirë në fakt. Po më pëlqeu shumë se nuk e kam patur ndonjëherë këtë, edhe ka edhe këtë furçën, shumë të mirë. Ta provojmë çik, sa ti nuk e provova. E provoj ajo shoqja dhe thash, "Hajde." Okej, okay, lip gloss. Bëka dhe çik kështu si buste kuqe. Po, në gjanë shumë cute këshu, shumë i lezeqëm. Këto, tani le të fillojmë nga paketimet. Sot dola nga dushi, hojsha të gjithë energjinë e keqe të ditës, edhe sa do duket që nuk ka energji të keqe, po ka plot. Edhe tani do vishëm edhe do gatuaj në një që për dark, se si që keni kuptuar të kjo dita, ushimi im sot nuk qëtë farë ushim, pra ne do gatuaj. Këto të dyja përdor në dark, kurse në mëngjes përdor këto vetëm La Roche-n, ka raste që përdor edhe kremin hidratues që më ra tek Adventi. A, ty tregoj dhe se që më karën të Adventi. Këtë kë kremi këtu, ka filler effect edhe është anti-age, edhe duket shumë interesant. Unë natyrisht s'kam filluar akoma të përdor produkte anti-age, po besoj këtë do ja adhuroj mamit me disa, në fakt me një dy produkte të tjera që janë për anti-age, edhe asaj do i bëhet shumë qefi. Tregoj shpiket që blen Armando për guzhinën. E kuptoni, këtu jemi në guzhinë, nuk jemi në dhomë gjumi. Edhe me që guzhinë e onë është blu, ta qëmë dritën blu. Ok, që të gatuajmë. Bëjmë mish pulen, të skuqura me miell edhe me erza, edhe do bëjmë edhe këto patatet në furrë. Ngjyra blu e kuzhinës nuk është e preferuara ime. Po çfarë të bëj? Kur u ndan këto në ran edhe kështu. Çfarë të bëj tani? Kush ka njerëz në Gjermani e di shumë mirë se sa vështirë është të gjesh shtëpi këtu. Plus edhe unë tani nuk jam rregulluar akoma mirë me letrat edhe nuk mund të bëjmë më shumë lëvizje ca ndej ca këtej. Sa të stabilizohemi edhe duam që të gjejmë një shtëpi tjetër. Kështu. Ndërko faqet e mija, shikoni sa të kuqe që janë. Nuk e di, sa herë lajmë, sa herë vendos një krem, sa herë do e prek qik me dorë, kjo kthehet në këtë gjendje edhe shumë delikate. Reagon nga çdo lloj gjëje e mundshme. Edhe nga vapa, edhe nga ftoma. Nga të gjitha. Të paktën punojnë sensorët, do me thënë, në që reagon. Qa po them, qa po them, vazhdo nga puna. Thank you.
dita tjetër, jam gritur herët në fakt, edhe u mora pak me Instagramin, se kryova pak kontente dhe aty, hodha disa foto, po ju lë emrin e Instagramit tim që të shkoni të më ndishni për ju që nuk më ndishni akoma. Fokusojmë pak. Edhe doja të regoj edhe veshjen që kam zgjedhur për sot, doja të regoj pak më vonë, po para kësaj, tani u kujtova unë sot në mëngjes që unë zyshës nuk do i bëja si, do më thënë të gjithë ne do marim na një dhurat, edhe ajo nuk do marë asë një dhurat, kështu që mendova një nga ato pakot që bleva me karamel me çokolata dje, mendova që ti vendos një kështu një sifjongo, edhe të marrë edhe një kartolin edhe t'i shkruaj një kartolin, edhe se çfarë do i shkruaj i gjeta, kështu që do nisemi përsëri herët sot për të shkuar aty në qendër të gjej një kartolin të kyçshme, të bukur, edhe t'ja shkruaj atje edhe t'ja vendos këtu. Nuk e di pse nuk më pëlqen shumë vetja sot. Nuk e di, diçka nuk më pëlqen të make-upi, nuk e di, pastaj nuk e di nëse baluke duhet i mbaj kështu. Mendoj që ju mendoni që duhet i mbaj kështu. Kështu. Vazhdojmë. Ti tregoj veshje. Vesha këtë pullovrën se mendoj tani që është e duhura, fix për festa. Ndërkohë lavatrisha bën pip-pip që të shkoj unë edhe ta hap. E di që ke mbaruar, më prit. Nga flokët kam vendosur këtë fjongon e bardhë. Ndërkohë, poshtë, kam vesh këtë fundin e zi me të qarën dhe këto këpucët. Nuk e di, nuk është se nga të preferuarat e mia si veshje, po mendoj që është okej. Ndoshta nuk shkon shumë fundi me pullovrën. Nuk është se nuk më pëlqen fare, më pëlqen, po mendoja që mund të krija diçka më bukur. Mund të krijoj diçka më bukur, po nuk do merren tani të ndrohem edhe të zhvishem 500 herë se nuk kam nerva. Sikse ndonjëherë haroj të filmoj, po kësaj radhe kisha në tren një shoqe nga klasa. Edhe po bëja muhabet me atë, ishte ukraine se ajo edhe unë po flisja gjermanisht edhe isha përhumbur aty, që mos të bëja asnjë gabim. Edhe ndaj nuk u kujtova edhe për të hapur kamerën. Po gjithsesi, unë mora kartolinën tani, bëra edhe pak internet se më mbaroi interneti. Edhe jam pak herët. Do shkoj aty tani të qendra edhe do hapë diçka se nuk ka nga, nga që do lam me nxitim. Edhe kaq po të ikim në shkollë. Po jam kthyer në shtëpi, edhe siç e kuptoni, këtë vlogu i ka ardhur fundi, edhe unë do bëj mbylljen tani, edhe si gjithmonë në mbyllje nuk mungojnë fjalët falënderuese për ju. Faleminderit shumë që keni arritur dhe në këtë pikë. Shpresoj shumë që t'ju kem kënaqur sado pak dhe të keni kaluar pak shoqëri të bukur me mua. Se keni ardhur në këtë pikë si gjithmonë, mos harroni të komentoni këtë emojin këtu, edhe ne së bashku të shihemi në një video të radhës që do jetë me content shqipërie. Kështu që faleminderit edhe një herë dhe paçim. Për pak harova pjesën më të bukur të videos. Kjo video do postohet në datën 21, por duke qenë se unë 22 nisem për Shqipëri, do t'i hapim të gjitha deri në datën 25. Ku e kemi datën 25? Apo ka deri në datën 24? Okej, deri në datën 24. Kështu që e pari që do hapim është data 21. Çfarë kemi këtu? Për fytyrën. Okej. Interesante. Vazhdojmë me datën 22. Ky advent kalendari, të them drejtën, më ka pëlqyer shumë për gjitha produktet që ka pasur. Ah, kemi një furçë, sa cute. Nuk e fokuson shumë mirë kamera shkrimin. Okej, shumë interesante, më pëlqen shumë edhe kjo. Vazhdojmë me datën 23.
është kjo? Kjo është një bronzer. Wow, shumë e bukur. Në fakt për bronzer po vuaja. Ja me një dorë, sa e vështirë është që ta hapësh me një dorë. Ua, shikojni pak se sa e bukur që është. Edhe ngjyra është perfekte, perfekte. Nuk dallohet shumë mirë këtu se është errësirë, po është shumë e bukur. Edhe shumë cute. Vazhdojmë me datën e fundit, 24 është data e fundit. Besoj kjo duhet të jetë e lezetshme, pak më shumë nga të tjerat. Çfarë është kjo? Po e lexoja të informacioni edhe është një parfum nga Ariana Grande. Hapet kështu edhe ka një aromë fantastike, shumë shumë e mirë. Kjo ishte edhe i gjithë advent kalendari, kishte goxha gjëra interesante.